Besimtarët myslimanë Durrës, si kudo në mbar botën, nisin sot muajin e madhërueshëm të Ramazanit. Komuniteti myslimanë në qytetin bregdetar ka marrë të gjitha masat që gjithçka të shkojnë mbar për muajin e sakrificës dhe shpresës, siç njihet ky muaj. Imami I xhamisë së madhe në Durrës, Ervin Qylafku, është shprehur falendërues për para Zotit për mundësinë që sipas tij I jep çdo besimtari për të argjëruar. Me emrin e Zotit mëshiruesit mëshirbërësit, ne falenderojmë Zotin që arritëm në këtë muaj sepse ky faktikisht është muaj I veçantë. Përgjatë gjithë 12 muajve ne mezi e presim në besimtarët musliman sepse ky muaj të krijon disa ndjesi të tjera të janë të veçanta. Do të thonë ndjesi të cilat përcillen ose përkthehen tek marrëdhënia jonë që kemi me njerëzit, marrëdhënia që kemi me Zotin, ne nështohen, domethënë ato dëshira për të bërë më shumë për njerëzit, më solidarizuar më shumë, me qenë më të mirë dhe me Zotin, domethënë me vepra të mira. Ne falenderojmë Zotin që arritëm të këtë muaj, në këtë muaj të bekat. Nëpërmjet mikrofonit të Adrianet, Imami Qylafku uroi gjithë besimtarët për një muaj të bekat. Ne lutim Zotin e Madh që për gjithë besimtarët musliman që ta kalojnë sa më mirë këtë muaj. Qoftë muaj I begat, qoftë muaj me mirësi në familjet e tyre, Zoti t'ia pranoj agjërimin, t'ia lehtësoj atë sakrificat faktikisht, sepse në këtë muaj ka shumë më shumë sakrifica se çdo ditë tjetër të vitit. Gjithashtu e lut Zotin edhe për gjithë mbar qytetarët të Durrësit edhe të Shqipërisë që t'i japi Zoti mirësi dhe begatin familjet e tyre. Këtë vit, për shkak të përmirësimit të situatës së COVID-19, besimtarët do të mund të organizohen që të zhvillojnë dhe iftare të përbashkëta familjare dhe shoqërore, ndërkohë që sipas imamit, nuk do të mungojnë dhe fushatat ndërgjegjësuese dhe ato të shpërndarjes së ndihmave për njerëzit në nevojë. Ky muaj të shton ndjesitë për të qenë më I mirë dhe më solidar. Kështu që ne zakonisht në përgjatë muajit të Ramazanit ne bëjmë iftare kolektive, domethënë ose edhe familjare, thrasim miq, shok të afërm, por edhe iftare të bashkësisë tonë, domethënë të pjesës të besimtarëve që falen dhe agjërojnë, mblidhemi, domethënë në ambiente ku mund të ofrohet, domethënë një iftar I tillë, por jo vetëm kjo, është edhe solidarizimi me njerëzit nevojë. Ne ndajmë edhe pagë ushqimore dhe kemi si traditë vjetore ose shumë vjeçare që ne ndajmë pagë ushqimore sidomos në këtë muaj sepse e ndjem që kemi dëshirë të bëjmë çik më mirë, do të them në këtë ditë të begata. Muaji I Ramazanit është muaj I vlerave të larta, njerëzore, morale e sociale për çdo besimtar.